Ky familjari si e lushim dhe batanije të afërmit të ti në burgun e i Drizovës. A i thot se është i detyruar të bëj këtë për shkak të mungesës e kushteve në këtë burg, ku brënda dhjet ditëve vdishën tret të burgosur për të cilët ende nuk dihen shkacet. Për të tria rastet, Prokuroria Publike është në pritje të rezultateve nga obduksioni që është kryer në Institutin e Mjekësis Ligjore për të vazhduar hetimet. Drejtori këti instituti Aleksandr Stankov tha se për tret të vdekurit është bërë obduksion por vazhdojnë analizat toksikologjike dhe histopatologjike që do të qojnë në zbulimin e shkacheve të vdekjes e tyre. So... Me obduksionit, përveç shkacheve të vdekjes mund të vërtetojmë dhe qështje tjera. Mund të sjellin prova se a kanë qenë ata personat të trajtuar njerëzisht, e ju kanë dhe në shërbimet mjekësore adekuate dhe në ko ashtu si qërkojë. Që Numër të sak nuk mund të tregoj, por ka raste që ndronjë jetë nga vdekja në atyshme. por ka dhe raste që vdesin edhe nga helmimi me terapi metadoni, apo dhe me droga tjera. Nga Ministria e Drejtsis të thonë se janë kërkuar hetime për tre rastet e vdekjeve në Burgun e Idrizovës. Ministri Valdet Gjaferi thot se Drejtoria për zbatimin e sankcioneve është institucioni pavarun nga Ministria e Drejtsis, por insiston që të hetohen në tërsi të trija rastet. Si ministri, vlerësojmë se për rastet në fjalë duhet të ngritet hetuesi dhe të vërtetohen shkaqet e vdekjes së të burgosurve në këtë institucion. Normalisht pas hetuesisë, nëse vërtetohet se vdekja ka ardhur si rezultati i veprimit apo mosveprimit të personit përgjegjës, atëherë përgjegjësia do të mbihet pe institucionin dhe personat përgjegjës në këtë institucion. Drejtoria për zbatimin e sankcioneve prej 10 ditësh nuk përgjigjet për qështjet se pse po vdesin të burgosurit. Drejtoresha Lidija Gavrilova nuk jep leje përgjirimin brënda apsirave të burgjeve, ma dje nuk lejon as intervistimin e zyrtareve të burgu të idrizoves.